Pas tjetrit mjekët e onkologjikut dhe të hetuarit e tjerë në këtë dosje dolën jo të qetë nga gjykata e posaçme, teksa kjo e fundit kishte konfirmuar masat e sigurisë. Nuk kam asnjë koment, ju lutem. Kjo gjendje e pacientit. Mjeku Edmond Gashi, i konsideruar nga prokuroria si në krye të skemës së dërgimit të pacientëve të diagnostikuar me tumorin në spitalin privat, do të vijojë të qëndrojë në arrest shtëpie. Për avokaten Gjoinela, masa e pengon atë për detyrën teksa pretendoi mungesë provash. Masa e sigurimit është masë shtrënguese e cila nuk përshtatet as me autorin, me rrezikshmërinë dhe as me veprat penale, pasi citoi që nuk ka asnjë provë qoftë edhe të vetme që mund ta implikojë në veprimtari kriminale. Masa e sigurisë arrest në shtëpi u la në fuqi edhe për farmacistin Florian Marko, ndërsa detyrim paraqitje për mjekin Alketa Pere dhe katër të tjerë. Gjatë seancës avokatët kërkuan që çështja të mos hetohet nga SPAK si dhërzimin e masave të sigurisë. Megjithatë, gjykata e posaçme miratoi masat dhe SPAK tashmë do të vijojë hetimet për akuzat e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës.